Alia Noha është një qytetare siriane që prej 8 vitesh jeton në Shqipëri, së bashku me bashkëshortin dhe dy vajzat e saj. Si shumë sirianë që jetojnë në migrim, ajo është me ankth atë që po ndodh në atë dhe unë e saj, ku si pasojë protestave antiqeveritare në këto 16 muaj, janë vrarë 22.000 qytetarë të pafajshëm, ndërsa mijëra të tjerë janë gjymtuar apo janë larguar nga vendi. Bilanc tragjik e kanë zitur 27 vjeçaren Alia Noha, që të bëhet një aktiviste në mbrojtje të sirianëve, të cilët po luftojnë kundër regjimit diktatorial të presidentit Bashar al-Assad. Pas protestës që organizoi në qeshorë në sheshin Nën Tereza në Tiranë, Alia Noha është rikthyer sërish aty për të fund gushti, për të tërhequr vëmendjen për gjendjen e vështirë që po kalojnë bashkëdetarët e saj. Edhe kësaj here, Alia ka mbledhur së bashku ato pak familje siriane që jetojnë në Shqipëri, ku ka spikatur prezenca e fëmijëve, të cilët në mënyrë simbolike janë shtrirë në tokë për Sirinë, duke improvizuar një mini sken, siç po vriten bashkëmoshatarët e tyre nga bombardimet dhe regjimi Asad. Pastaj të gjithë së bashku një zëri kanë bërë thirrje për një Siri të lirë dhe kanë kërkuar t'u jepet fund masakrave mbi qytetarët e thjeshtë. Edhe duam ta themi mjaft, duam, dhe Palestinian duam ta jetojnë. Alia tregon se prej mosenjave nuk është lidhur, si përmes internetit, ashtu edhe telefonit, me të afërmit e saj që jetojnë në Alepo, qyteti më i madh pas Damaskut, e një herazi vendi i luftimeve më të ashpra në këto 16 muaj protesta antiqeveritare që kanë përfshirë Sirinë. Ndërsa nga lajmet që transmetohen në televizionet shqiptare dhe ato të huaja, njihet çdo ditë me masakrat që ndodhin në Siri dhe në rrugët e qytetit të saj të lindjes, Alepo. Masakra i fundit është ka qenë, kanë vrarë me një ditë 420 personë në Daraj. Edhe për këta ka munduar unë duhet ta bëj diçka, prandaj e kam folur me miqtë e mi, me shokët e mi, të organizoj këto proteste dhe kam gjetur shyshyrë, do të thënë kam gjetur një mbështetje shumë nga shqiptar. E kam pasur shumë qejf ta gjetë një mbështetje nga Sirian, që edhe çdo njeri është e lirë si mundoj. Për vijimin e protestës së saj, Alia shprehet: Unë jam vetë. Do të thënë kjo punë unë çka kam nisur është individual. Asnjë nga Sirian nuk më ndihmoi fare. Për puna i tha, për sheshtja është kanë frikë. Nesër pas nesër thuj, ka pasur një seriane, një seriane dhe ka për diçka për adhëj. E kam folur me disa miqtë e mi këtu në Shqipëri, edhe kemi munduar në qo se do mblidhim para ose ta gjeni për këra, mund ta nisem disa ma unosh, se ka shumë njerëz nuk kanë robat, nuk kanë fmi, nuk kanë qumësh, nuk kanë dëshek, nuk kanë jastek, janë një situatë shumë e rëndë, ne kemi një vit të gjysëm për kërkon për liria. Mundojmë do vinë një ditë të bukur për Sirianë, ta jetojmë me liria, me demokraci. Është një pjesë shumë të dhemshe, sepse ne, unë tani e kam përluar ta mundojmë si mund ta mblidhim para, ose sa mund. I am not only Syrian, but Albanian too.